Prej orës 20.30 në Shqipëri do të vendoset në dalim qarkullimi, për ndryshe nga muaj mars, në teren nuk do të zbrezu ushtria në luft me armikun e padukshëm, për në rrug do të ketë më shumë efektiv, dhe tyre atyre do të jetë gjobitja e shkelzve. Strukturat e policisë e shtetit kanë marë masat me shërbimet e kontrolë të teritorit që pas orës 20.30 të mbërëmjës e sotme dhe në orën 06 të mëngjesit të gjodite dhe me datë në 4 janar të mosejojnë asni qytetar apo automjet që të lëviz si dhe asni lokali hapur. Rritja e numrit të efektive në teren, si pas drejtorit të siguris, ka si qëllime dhe ruajtje në rendit gjatë festave. Sigurimi në koj informacioneve për parandalimin e gjarëve kriminale, evidentimit dhe mbajtja në kontrol dhe personave me precedent kriminal dhe penal, sidomos atyre personave që këthenë për festat e fundvitit, duke identifikuar, mbajto në vëzhgim, automjetet që përdorin, apo ambjente që fërguentojnë. Lehtësira janë parashikuar në pikat kufitare. Kryemi i letësira vijëgjore në pikat e kalimit kontrolën kufitarë në rase do të ketë flukës në hyrë duke shtuar burime njerëzore dhe infrastrukturë si dhe aplikimin e kontrolëve të letësura kufitare. Fishek dhe lëndët plase do tjenë të ndaluara, ndaj edhe do të shtohen kontrolët. Po intensifikohen kontrolët për verifikimin e kushteve të prodhimit, magazinimit, trektimit dhe përdorimit nga subjekte dhe licensuarat të lëndëve pyroteknike dhe fishek ziarë. Nisur nga situata e kryuar, bluti bëjnëthiri e qytetarve të festojnë në shtëpi festat e fundvitit dhe të respektojnë masat kufizuese të vendosura nga komiteti ekspertve.